live me lalin. I ftuar historiani mirë njohur Jusuf Bëxhovi. Është ky Gjend Komnjova, asistent
i profesorit në shkollën e ulë të muzikës prap Jakova në Gjakov. Gent, dhe më thonë, asistent koke. Tash, veç edhe do gola mi bo dhe e zeveden edhe profesorit. Miq, mi mroma, ju përshëndesim ka Gjakova nga studio e të dhe syrit. Son të kemi derin, të kemi qafir një shkrimtar, një historian, një publicist, thjesht e një enciklopedi të gjallë, të kombit ton, një njeri i cili e flet atë çka mendon populli. Me ne sonte i nderuari profesor Jusuf Bugjovi. Prof, më mirë dhe mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Mas po e po të pysë, si e me shëndet? Mirë, së më drejti mirë. Si e me memorje? Po, kujtoj se edhe e është në mikësirin time. Po më shërben, po me që e shtrove këtë pytje, memorja, mosha, a e kërkon vazhdimisht të shtrohet, të plësohet, sepse truni njeriut është i tillë, në rrethana të caktuara i humb puqinë e vet dhe duhet vazhdimisht të ushtrohet. Dhe kjo ka rëndësi do të thotë në moshën time. Sidomos të historian, sidomos duhet me bërë me pas fillt ku janë pyetjet datat. Po, gjithsesi, historia ka edhe atë dimensionin e fakteve. Fakte, po, sot në rrethanat, sot me ka një përparësi, sepse është interneti, janë kompjuterët që ndihmojnë shumë, krahasu me kohën para 30-40 vjetë, kur duhur për një dokument, për një qëfar do liber, kur të uhejt në shtadej në Beograd, po në qenë atjera, atjash në të humbën javë e muj, sot një dokument, një kësi mund të marrësh për disa minuta, varë se si, jenë gjenja të ka, prof, ka dhe shumë i lëshe që ndolë që të freskojnë me mojën. Po, me siguri ka. Për shembull i madhi Ismet Feja, e ke shkullatë, të shë pse Ismet, të ke lëllë të freskojnë me mojën. Po, me siguri, sa të shato, më varët prej njeriut, prej organizmit, po, gjithësësi, memoria në moshë caktume, ajo ushqet dhe matë me punë, ajo. Vazhdimisht, të ushtim për dorë. Ajo është e vërtetume, nëse si një makinë e cila nuk lëvizet e ndryshket, kështu është edhe me trunin e njeriut, kështu është edhe me krijimin, do të thonë, në rrethanat për veti po flas, është puna dhe krijimtaria e cila mendjen time vazhdimisht e marr në nivelin e një... A do në shtinë përpunim, shtinë stërviti. Një krimi, veprimi, të thonë. Prof, sa vjetë të bonë Qershovë Gjakovën, edhe Akhinës Lazgji për Gjakovën? Po, të mdojtë në Gjakovë, mi si e fillum këte, une kam fëminin time, kom fillu këtu. Do të thotë, dikun vitin 51, atër kom arë në Gjakovë, baba im ka qenë veteran i arsimit, do të thotë normalisti Elbasanit, a i ka ardhë Kosovë, dikun në fund vitit 44, i ka pru një grup arsimtarësh këtu mësusësh, të Elbasanit, Fadil Hoxha edhe Gjelaldin Hana. Me Fadil Hoxha, baba im ka qenë se kanë qenë normali bashkë, me gjithë se Fadili ka qenë 3 generata ma, por me Gjelaldinin ka qenë pak më ndryshë, ka qenë raportat familjare, sepse baba im ka qenë dhëndër i Gjelaldinit. Nana im ka qenë kushërin e pare Gjelaldin Hana, dhe më thonë, Gjelaldin Hana ka qenë daj imi. A përshë që dulim i lakës edhe unë rruga e ma Gjelaldin Hana? E, po. Po, sigurisht e ka vu emnin vorënë, jo atër kër është vëra. Kër është vëra, dhe më thonë, se Gjelaldin Hana është në një për intelektualin më të rëndësishëm të kohës, në atër për shumëll, në të grupin e intelektualve që kanë qenë shkollu më Shqipni, një pjesën e Elbasan, normal e Fadili e tjertë, po kanë qenë tatë Shkodrës, Gjelaldini ka qenë Shkodrë, ka qenë intelektual më të mëdhaj të kohës, bashkë me Hajdar Dushin edhe me Sadik Stavilecin. Sadik Stavileci pashtu ka qenë vlerësohet se ka qenë njeni prej majtisëve
që gati-gati ka frutërive trockët. Ka qenë një nivel jashtë zakonisht në alë të dijes dhe këtu, por edhe ata kanë përfundu që si kanë përfundu. Dhe thëtë në këtë dredim dhe shtë them për më këthyte Gjakova që e shtrut jo atë pytje. 51 do thëtë baba ime si ishte mësus fillimisht në Drenicë 46-49, do thëtë atër me direktiva shtetit ka shku, i ka hapë shkollat e para në Drenicë baba ime, në Korretis, në Dobroshevc, edhe në Poklek, duket, 3 vjetë ka shërby, edhe mandej, 49-shën një unik, dhe në 50-shën, po aty e ka hapë shkollën filore, 50-51 në Vosel, po ashtu ka hapë një shkollë, edhe mandej e kanë prunë në Gjakov, ka qenë shkolla në Zansave në ekonomi e tjera, kanë qenë 2 vjetë kërëtë në Gjakov, edhe aty unë kom fillu shkollën filore, në shkollën Mazdum Kupuska. Atër nuk ka qenë kjo shkolla që ta shëre, ka qenë të rruga Pura Gjinit, kështë ka qenë një shkollë, Shabaciuk, edhe aty kom fillu klasën e parë. E kom pasë mësus, e kom pasë babën e Tahir Emrës, ka qenë e kom pasë mësusin e parë, aty mëne e kom pasë Qazim Leshin klasën e dytë, klasën e tretë, kalum shkollën e re. Qazimi doktor e historisë? Aja, Qazim Leshi, doktori historisë? Jo, ka qenë një mësusi i asaj kohë, por në klasën e tretë, në shkollën Mësa Bakia, kom pas Surio Kmatën, ka qenë një vajza e Asaf Qarkazis, një intelektuale, dhe kështu ka qenë, dhe më thonë, Gjakovën e kom kalu 2 vjetë këtu. Në vitin e tretë, babën e transferunë për në Shetsë. Do të thotë dhe, prej klasës 3, dhe i në klasën e 8, kemi i tunë për në Shetës atje në shkollë, edhe baba ka dhe në mësim, por në Gjakovë kom qenë vazhdimisht, sepse në Gjakovë kom pas daj, kom pas tezet, kem pas familjen e gjanë, por me gjithë atë, kjo është ajo koha kur mund të thotë që ka qenë koha që më ka lidhë ma shumë të me Gjakovën, po edhe me Rekën e Keqe. Dhe sa shkollën e mesme, prej vitit 64, kom kry Gjakovë. Dhe për dytën herë i këmë këthi Gjakovës. Edhe mas krymës shkollës mesme, në gjatë të katërën të utenë Gjakovë, vetëm këmë qenë si mosafirë, më në thutë, herë mas herë. Po nesë mëse edhe kryove familje gjetën qikë Gjakovore, që dujë qikë, gjatë qeme, të kushin qeme, edhe që të thashe edhe për emisionit të nërë të mojnë mënë, meri lindje nërë kra, një blokë edhe i lepcë, a konë që shturin? Po, ka qenë mund të merët një period diku 62-64, si po përmenë ju rlindjen edhe blokun. Atër rlindja pa të fillu deli për ditëshme. Të thote ka pas një faqe Gjakovës. Faqe Gjakovës e redakton të Murat Kurcani, ka qenë një për gazetare veteran, dhe i mle dhe 2-3-3, dhe në kishim një afinitet shkryshim atë dhe vesha, edhe që të shkryjim adin dhe kështu fillova të bashkëpunoj me Rilindjen, edhe e ka qenë dhe më thonë, dhe hapat e parë në gazetari, i kom bo në Gjakovë, në shkollën në mesme. Po, për me u këthyja saj që ja thati ju gazetën e shkrimin e lapsin, është dhe një dimizion tjetër i jetësimin në Gjakovë, që po ashtu ka rëndësine, se kur merët relacionet hapsine dhe koha, është jetë e letrarë, dhe thotë. Në Gjakovë, po ashtu kom fillu jetën letrarë, e cila ka vazhdu edhe ma tutje, por për mu vitet letrarë, vitet, do më thënë, kur kom fillu të merë me poezia tërë, janë vitet ma transishme, kanë fillu në Gjakovë. Gjakovë atër ka qenë një, edhe atër ka qenë qendrë kulturore, edhe pse ka pas të ramje, do të thëtë, në vitet 50-ta, por kanë qenë një grupë entuziastës, të ishfosë, talentum, ka qenë Teki Dervishi, ka qenë Ejbedin Soba, ka qenë Sefidin Fejtiu, ka qenë Shefqet Sanhasi, dhe ka qenë disa tjerë ganimet e vulla, tjerë, cilin e kryum një farë qarku letrarë këtu, me zveti. Por, ajo që për ne ka qenë inspirative, për shumë ka qenë Alipodrimi. Alipodrimi aso kohë shkoj në fakultetet në Prishtinë. Por ishte këtu, Ali Musa, i cili punën të bibliotek, një poet pak me e afirmum, i cili përkujdesaj që kështë qarki trive,
furnizojmë i librat, furnizojmë i revista, sepse ishte jetare, edhe këtu atëre krijuam edhe një farë klubi letrar, që më thutë klubin Gjeni Nikol Kazazi. Cilë vjetë prafo u formu? Ajo është themelun vitin 1963. 63. Por, për krajet madhe që i kanë dhonë punës tonë letrare, kanë qenë edhe 2-3 profesor që kanë qenë Besim Bokshi ka qenë atëherë, poet po shumë i rëndësishëm, ma vonë u kyç Din Mehmeti, por kanë qenë edhe 2-3 asimtarë shumë të rëndësishëm, kletërsis ka qenë Kadri Kucari, ka qenë edhe Avni Lama. Kadri Kucari ka pas më ndej një jetë, si për një jekën politikë, por Kadria ka qenë një ndër ata nëzitësit më të mëdhej, nuk është marrë vetaj me krimtarisë, sikur që është marrë për shembull Din Mehmeti, Besim Bokshi, që kanë qenë gjendje që të na uzojnë, por e ka qenë pragmatik. Ai ka njoft talentet, edhe në farë mënyrë ka drejtu talentin ton. Dhe kështu ka qenë ai depërtimi jon deri në 64-shën, 2 vjet do të thotë kur ne kreva shkollën e mesme dhe deri shkova në Prishtinë fakultet. Po gjithsesi mund të them se ai qarku letrari i Gjakovës, ku gjithsesi është duhet të llogaritet Ali Podrimi se ishte në kohë, me Teke Dervish dhe me tjerë, ka lënë gjumë transishme letërsinë shqipe, do të thotë mas shkumjes në Prishtinë në fakultet vazhdoi ai qark të inkorporohet në qarkun e përgjithshëm të krimtarisë letrare në Prishtinë atje. Po edhe atje mund të themi se natyrisht në vitin e dytë na pranuam në rilindje, ishte veapshita, po në përgjithësi në qarkun e jetës kulturore dhe letrare dhe shkencore të asokoshme në Prishtinë kanë dominu Gjakovar, të më thonë, jo në kuptimin lokalist, por kanë qenë për shamu në Rilindje, kanë qenë veapshita redaktor në dërë matë mirë që ka pasë Rilindja. Aso kohë një kohë ka punu dhe Femi Agani, redaktor i politikës jashtë në Rilindje, ka qenë e këtër Mërtëzaj, pashtu. Por, në jetën letrare, si krijus transishëm ka qenë atër kalu në fakultet e në Vergjë Gjeku, Hilmi Agani, mëndej Ali Podrimja ishte në Rilindje, dhe ajo na u inkuadrum në këtë rrethin e krijuesve që ishin më të afirmuar. Natyrisht që u bajtët. Edhe unë edhe Tekia, Sefedin Feteu, kështu vazhduam në një dimension tjetër, normal, natyrisht me performanca së cilit veta, do të thonë. Edhe unë mendoj se ato vitet, do të thonë, po flasë për i gjatë të shtatës, kur kom hynë në Lindje, dhe deri sa kom kryi gjatë të teshën fakultetin, kujtoj se në vitet ma transishme të një formësimit intelektual edhe profesional. Personal, po. Edhe timin, po edhe të një qarë ku talë, sepse, se të thashën, aso kohën, në Prishtinë, Lindje është e bartë se një evolucioni shumë transishme që filloj kulturore, gazetareske, në përgjithësi, nivellet më të nalta. Aty më ndej, ata krijues shumë transishëm që ishin në Lindjen, fillon të bartën në për universitet, në për institucione tjera. Edhe ata, ajo ishte një frymim shumë dimensional i kulturës. Gazetaria aso kohë, do thotë, kur të ka pranun e veapshita, në emi pranun një grup shkrimtarësh, transishëm të kohës, për shumë, ka qenë Ymer Shkreli, ka qenë Gani Bobi, ka qenë Ibrahim Kadriu, Sylos Manaj, ka qenë pak ma vonë e Qeren Basha, gjithë në hemi pranon në Lindje. Të ke dërvishi pak ma vonë, në flakën vlaznimit, ma ne i kaloj në redaksi në botimeve, por në redaksi, si të thuët, këse ishtën aty Ali Podrimja, ishte në redaksi në Lindjes, ishte Anton Pashku, ishte Faradin Gunga, ishte Alija Siqi, ishte Rafael Sopi, të më tonë kishte Mesuraifi, ishte një Vebikikaj, kishte sigurisht mos kom harru dhe një tjetër, por aji ishte një qak shumë i fuqishëm i jetës letrare dhe kulturore në bërtham në Prishtinë, që ndikoj se cili prej këtyne që po përmeni Ali Podrimin u kriju një individualitet shumë i rëndësishëm në poezinë tonë, të ki dërvishi pashtu në dramë, në literësi, është një ndër shkrimtarët ma polifonik.
edhe tjerë, do përpandojmë Shkreli edhe, edhe tjerë, se cilin ishte një individualitet i rëndësishëm në letërsinë dhe krijimtarinë tonë. Alia, prof, këtë unë birëve të Kosovë, ajo është diçka që nuk harrohet. Jo, nuk harrohet, po deshta këtu të them se sigurisht më të mbërz këti zhvillimit me që ky po merret si një rrëfim i imi në këto tri këto dimensione, atëherë do të them se te unë ka pas transi krahas jetës letrare, jeta gazetareske. Sepse në lindje do të thotë unë kam qenë gazetar i kulturës. Edhe aty ka fillu ngritja profesionale, do të thotë, sepse në lindje ishte një gazetë shumë e fuqishme, ajo ishte një zhvillim shumë të madh aso kohë. Edhe 2-3 vitet e pare kum kalu si gazetar i kulturës. Mandej, në vitet 70-ta... Unë e mojnë mandë që shpesh jo veç ja dytë të deshë e jordë mi përcela dhe neve vlaznimin e ki përcela. Po, të në vetër, në kom pas një... Êshtë të bost një vojës. Kom pas një dashonit madhe për si e përmene sportin edhe futbolin. Nuk kom qenë gazetar i sportit, po i kom përcel nga njerë vetë për i priot mirë. Po, edhe kjo ka të boj prapoli edhe me shkollimin tim të mesëm Gjakovë. Unë në Gjakovë në shkollë të mesme kom pas dhe në nëbërdhimin në klasë. Ka qenë ndër lojtarët ma talentat, ma të mbaj një Jugoslavia së kohë. A i pa shku Partizan Beogradit. Partizan Beogradit. Por kom pas edhe profesor Mazlo Masimin, po ashtu ka qenë që nëmbrojt si vlaznimit, një autoritet shumë i rëndësishëm. Po kom pas edhe tjerë, për shumë kom pas Skender Shkupin, Asan Perullin, ka qenë Lushin për Deve në atëherë, për kështu, ka qenë një levizje, po kom pas edhe Sefullas Haqin në klasi me Hembala, ishte e pashtu një, ajo, mbani që mu mlidhke me futbolin dhe vlaznimin veçmas. Po në Prishtinë, për shumë, lasa vlaznimi i kalen Ligë 2. Po një fësha dhe edhe Luan Vokshin, Komonin... Këta gjenerat e qëtë po, Lagën e këta po. Gjitha të, Luanin e kështë edhe gati aty afer gjenerata vishim. Po, e harroa me thonë edhe ka qenë Fatmir Zhubin. Fatmir Zhubin e kom pas në shkollë, kemi qenë. Dhe ka qenë lojtari vlaznimit, jasë të kohë. Këtë kanë qenë këto që mu më kanë lije dhe kom dashë sporti, kom qenë simpatizer shumë i me dhe vlaznimit, asë të kohë. Edhe... Me lutë në herë me sport, po marë me lutë futbolat dhe jasë, s'ki pasë kohë. Por e kom dashë, kom qenë simpatizer dhe më pesa i dashënije, shpesh mërësha dhe ka qenë redaktor i sportit Ali Shala. Edhe kështu, më thoshte, po ti, ade përcjellë vazimit, thësha, po, për përcjellë, shkojshë edhe jashtë, për shumë, ku Manov, kom qenë, të disa ndeshë, shkojshë e përcjellësha si reporter. Edhe, bilim, ishte aty rubrikë sportit, kanë qenë edhe Besim Dobroshi, Abaz Dule, tjerë, bilim, prof, kretë në kompos kontakt, se, masi që shkohen Prishtinë me lujtë, bërëm një rast, është të tregoj, Ali Shala, ku përmenë si kërredaktori sportit, ku të shkëshit diku Prishtina jashtë në përgatitje, mund lutë këtë ke lala, ka mundësi më shkru për ndeshet vërësuar që zhvillojshim. Edhe adim kapasjetve të ndere në shtu një shëshni në përhershme. Kanë qenë mu... Abaz Dule, Abesil Dëvroshi... Ka qenë edhe nëse mund të merët... Kustaf Lecaj... Dimensioni rilindjes në kulturë, që afirmoj rilindjen, që doli rilindja nga to rathana kër kërkoj mas 68-shtë subjektiviteti i Kosovës e në federatë, kër fillun me amandement të Kosovë, faktikisht të jafrohet pozitës panvarën federatë. Edhe sport kras kulturës, cilat na fillun të kryojme institucionet komtare, fakultetet cilat mandej një minusë në 70-të rukëthuj në rrësetë Kosovës, e kryojme instituti albanizik filloj në dimizion tjetër, teatri, tjerat, por njëtë në kohë edhe sport i lunë të futbolin i rëllë shumë të rëndësishëm. Ka qenë një dimenzion i afirmimit tonë për masa, sepse ishte Liga 2 atër, depërtimi i Prishtinës dhe i vlaznimit Ligën 2, po mande edhe i trepë që sot ishte edhe në një ekip tjetër, ishte shumë motivus në këto relacionet. Dhe thëtë, njerëzit tonë e në ishin vetën se ngritëshin intelektualisht, profesionalisht, ngritëshin në arsim, për shumë, me universitet, me akademi, por edhe në sport. Edhe Prishtina më bënë arritit, bënë të ju edhe në ligin e parë, po krasë asajna, këshim edhe basketbolin, kur ekipi Universitetit Kosovës ishte një ekip ndërë më të rëndësishme, mos të harrojmë boksin,
po sigurisht vjen pak më vonë. 5 vjetë kampion. Kur ishin kampion të Jugoslavisë edhe ata mbushin po. Një dimension jashtë zakonisht i afirmimit tonë dhe mund qute i indoktrinimit pozitiv. Relacionet kur Kosova duhej në gjitha fushat të ishte e barabartë me njësi tjera federative. Prandaj këtu mund të themi ishte edhe ajo edhe por me që i jem këtu të gazetaria, ka rëndësi në këtë rëfimin tim, që përmbush këtë për me kalu të literësia e historiografia, do të thotë rilindja në kuadrët, kësaj dinamikës e zhvillimit tonë që soli 68-shja dhe ato Universiteti Kosovës, rilindja, udhëheqja politike e Kosovës, atëherë insistonte që rilindja të ketë korespondenta ku ka borba politika dhe njësi tjera jashtë. Dhe aty u hap problemi i hapis korespondentëve të jashtë. Dhe në korespondentin e parë kemi qu 72-shën lindje ka qu në lindjen e afërmin në hatë islamin. Ka qenë një ndër korespondentat e parë, një ndër më të rëndësishmit. Ka punu me një përkushtim të madh. Duhet hapi korespondentura në Gjermani. Unë konkurova, aty ishte një konkurs, kisha një honi gjuhës gjermane, kulturës gjermane, dhe e fitova drejtën që të shkoj korespondent atje. Edhe aty fillon një dimension tjetër, shumë i rëndësishëm, por mendoj si nështa të duaj. Shkojmë pak një pikë. Gjendë, alja dy pika muzikore, kthehem pas pak. Kajta Legro, nuk për të shtim, të ashtuarë dhe të nëzhe. Prof, muzika? Të ndrejten, kjo me emocionoj, kjo pika muzikore, sepse
është një kongë cila më kthen atmosferën aty në vitet 60-të, sa jetës kulturore që kishte, se tash krahas asaj letrare, që ishte me impulse shumë fuqishme që edhe letrasisë tonë i dhanë emra transishëm, ishte edhe muzikore në Gjakov. Gjakova organizon të atërë në përshkolla, koncerte, tjeta, kanë qenë këngëtar një oftën cilë të kanë majtë jetën muzikore. Unë e majman edhe Zekria Qakagjia, kur ka qenë marmonik, Ljota me violin, po dhe Ismet Peja, që fillojnë një fazë pak më vërshme. E këto melodit që i ndëgjumë këtu, ka qenë edhe një grupë muzikor i gjimnazit, kanë qenë disa vajzat përfshim aty, Besa Arlati, kanë qenë Abazaga, një femë, kanë qenë... Dushi Abazagës, Hasmija Meqës. Kanë qenë disa femë, da kanë qenë, cilashtë po përkujtojnë, dhe jetës sonë letrare, jepshin dimensionin edhe jetës muzikore. Naturisht atër emitoshin këngët prej Shqipnisë, dhe më thonë se më dëgjoj Radio Kuksi dhe Radio Tirana. Besme dhe Radio Kuksi, edhe kujtoj se këto këngë janë pasaj, janë emocionale dhe kujtoj se kanë rëndësi edhe do duhet nështë edhe në këtë reportarin e muzikë e sonë t'i kthejmë pra pasaj. Por me që tashë po kalojmë prej muzikës të ajo që e lamë për shabull gazetarinë edhe Gjermaninë. Ajo është faza më rëndësishme ngritjesimi intelektuale, profesionale, po në përgjësi edhe integritetit tim si personalitet. Si trampolin, profa. Sepse une aty fitova mundësin që t'jem i barabart, i ndër barabart. Në Gjermani, Jugoslavia ka pas 8 korespondenta, borba, politika, danas e tjera, ka qenë në Rilindja. Ka qenë një uzim i udhesis politika të tërshme, për i Fadelhojës, Mabut Bakalit, Pajzit Nushit, që Rilindja tjetë e përfasu me jashtë me gazetartë matë mirë dhe gazetartë Rilindjës jashtë, vesë masë Gjermani dhe në Shëba, tjenë ambasadorët kulturorë, sepse ashtu ishtë ajë misioni i përceptum. Dhe thotë, misioni im atje si gazetarë ka fillu mi këtë dimenzion, por ka qenë dhe dishka tjetër që është shumë rëndësishme. Unë kom qenë Majriu në gjithë ata korespondenta, gjithë kanë qenë njërës transishëm, Gjuka Juliusi ka qenë një politikës. Alamet gazetor. Edhe ajo ka qenë një sfidë dyfisht, se si do t'ja rri, për shumë se atër është lezu shumë politika, borba, këtu, cilë kanë qenë korespondent shumë transishëm ata, se si do t'ja dalë unë tash si Majriu atje, ta kem edhe cilësin, po dhe interesimin. Edhe këtu, me njëherë, përparësia ime ishte se Gjermont e mirë pritë në lindjën, hapër në lindjës atje. Sëpse një farë mënyrë u rikëthyjnë disa lidhje kulturore cilat në e kishim me Gjermont, edhe unë ishte asë ndërlis në ato që në e kishim historikisht prej shekullit 15 fjallorit harfit e deri të studimet albanologjike. Në atë aspekt, do të thëtë une, me njëherë ishte menimi e 1987, kërmëtoj 100 vjetori i lidhe shqiptarët për Drenit, këtu. Edhe unë si gazetar atje, kisha për detyrë të bëjnë i filton për 100 vjetori i lidhe shqiptarët për Drenit, a i hynë në ato arkiva atje, Gjermane, edhe për herë parë sola një dimizion 3 të kësaj, a i boni shumë i honë. Edhe këtu, po dhe të Gjermane, boni i honë, sepse ishte një qasje drejt për drejt e një shqiptarit në ato arkiva. Po ajo që ka ishte më rëndësishme, për shumë, që i dha pesh punës teme si korespondent atje po dhe Rilindjes, sepse une isha e krysh, atere kisha kry, e krysha shkallën e tret në historiografi, në katedin e historis. Dhe profesora Li Hadri edhe kërkoj që magistratura ime tjetë pikrisht ajo që kisha bo në filton në Rilindje, tjetë lidhe shqiptarën dokumentat gjermarë dhe të tine, po ishte dhe Alex Buda atjerë për Shqipëni, si që shumë t'i ndrasum, sepse aty unë i kisha përherë par dokumentat originalit Kongresit Berlinit. Edhe punova një vjetë, e kreva magistraturën, 7-9, me shumë sukses, edhe i mora të dokumenta
edhe botova librin Kongresi Berlinit dokumentat Lida Shqiptare në dokumentat Gjermane, me dokumentat në tri gjuhë. Gjermanisht, frangjisht, gjermanisht edhe Shqip. Dhe ishte për herë parë që dalin dokumentat originale të Kongresit Berlinit. Ato ishte një problem që mandej lindën edhe prapaskenet e mato tjeshme se historiografia serbe për shembull. Dhe Beogradin përgjithësi e kishte diktu tanë kohën se çfarë duhet të jetë limitet që duhet Kongresi Berlinit citoi për historiografisë Jugoslavë dhe Shqiptarë. Dhe ai limit ishte kështu, se në Kongres Berlinit Shqiptarët janë eliminu, Shqiptarët nuk janë trajtu, Shqiptarët janë përjashtu, që ishtin dhe bilik shkun historiografia serbe me Hajis Vasilevin e tjera, kështë hapë dhe një gjeneshtër tjetër, se Bismarku ka thonë se Shqiptarët janë vetëm koncept geografik. Në për ishtin një sistemi gjeneshtrave që neve të nga tërgojnë se Evropa nuk përna përfil, jemi kundërshtarë të Evropës dhe Evropa nga trajton ashtu si kështë para po Garashaninin në përmemorin e ti se Shqiptarët janë po mbeti islamike. Librim do të thëtë studimim e hapin një dimension 3. Edhe aty, për shembull, vitin 80, profesor Leli Hades ishte në Institutin e Historisë, po edhe Akademia dhe Universiteti, një zanit kërkuin që unë ta marrë temën e doktoranturës atje. Edhe naturisht tema ishte Kongresi i Berlinit dhe çështja shqiptare. Dhe unë fillova me punu atje, por të desha, të të nisha në i rënoj ato planet, por desha të them këte, se përmitarije ime atje si gazetar dhe thot e ka pas këtë dimenzion. Dimenzioni që të nëzirët, të nëzirën dokumentat, nëzirët lidhje tonë shqiptare gjermane gjatë shekujve. Edhe unë atë e bona, jo vetëm e Kongresin e Berlinit, po tam, i kombotu në atë kohë 6 fejtonë shumë me ka 20-30 volume, vazhdimin lindje ka qenë një për Prinz Vidit, ka qenë tjetër për Harfin, që i ka bo fjallorin e parë gjurë Shqipe me 1496. Kanë qenë Hahënit, një filton për studimit e Hahënit që i ka bo me 1856, sa e është faktikisht të milu se i albën religjisë, që i ka bo librin për studimit shqiptare, dhe kjo ishte ajo që i dha dimension që ndërimi tim atje, jo vetëm si korrespondent, po ku fillon edhe puna ime si historian. Kjo është një kohë, do thotë, kur mua lindja ma ka dhonë këtë mundësi të jem korrespondent, por me që jemi këtu te Gjermania, të këtu, si korrespondent, do të në planin intelektual, edhe në planin politik, kom arrit majet atje, sepse kom pas mundësi të këm biseda me dy kancelarë që kanë qenë atërë. Kancelari Willy Brandt dhe Helmut Schmidt. Por kom njoftë 6 kancelarë prej 8 kancelarës sa i ka pas Gjermania. Të thërë kom njoftë Willy Brandtin, Helmut Schmidtin, mandej Helmut Kohlin, mandej Schröderin dhe Merkel. Qëtë këta, intervista në gazetën Lindja, takime me ta që i kom edhe në librin Fletëza Gjermane, kom pas me Willy Brandtin, me Helmut Schmidtin. Helmut Schmidtin më ndje, ka mu mori si përfasus dhe vetëm shtypit Jugoslavijës atëherë, Rlindjes, kër shkojnë vizit Titus ja bënda në vitin 1977, që japë intervjist Rlindjes. Atë ishtë praktikoj, kancelari njësë shkon të një shtetë, a i automatikisht jepë të intervjist shtypit përfasus dhe shtypit. Edhe i me që vintet e Titoja në vizit, e mori Rlindin në zodhi mu. Edhe e bo një jonë shumë mala, edhe në kuptimin e rivalitetit që kishte Rlindja me gazetën borbe politika, por atë duaj mëndë i ta interpretant dhe ta njugu, se e mërte si zërtare, e mërte DPA-ja si ishte Gjermane. Edhe kështu që një afrimim, jertë zakonisht i madhe Rlindje, si ishte që në kujtaju bo qëllimisht ajo. Sepse, kur po, në alim të biseda që ishte me kancelarin atë kohë, po dhe Willy Brandti, në vitin 78-79, dije që Jugoslavia dhe të bjenë. Jugoslavia nuk ishte perspektiv se Tito e ishte në agoni,
që disha dhe të dheqen. Edhe ishte një frigë madhe, çka do të bëhet me Jugosllavinë. Në aso kohë, u botuan dy tri libra shumë transishme të publicistëve të njoftë në Gjermani. Ishte njëni Karl Gustav Ström, publicisti Die Welt, është një ndër publicistë më transishëm në Gjermani. Edhe e botoi librin Jugosllavien on e titull, Jugosllavia pa titull. 7-9 që në boni shumë i hone ajo, sepse fokusimi ti ishte se mas Titos nuk do të ketë Jugoslavi, Titos si që thuaj, po, por ishte ajo marë nësishme studimi ti, se thoshte se problemi i shkatrimit Jugoslavis fitilit do tjetë Kosova. Pse? Do tjetë Kosova sepse Kosova kishte fitu tretmanin e njësis federative, por ishte njëtë në kohë me edhe pjesë në kuadrët Serbisë. A një pësë kishte lidhi me to, por ishte aty dhe do dije se Serbia, se veç 7-9-shën e parla e mëre me librin e kaltër të Serbia, të se do të kundërshtoj këte, sa do që tita e neutralizoj atë me Draža Markovićin me ta, doli një libër i tilë. Doli dhe një sëdim shumë i gjanë, ishte i Rulmanit, ka qenë një redaktor i njoftën i Shpiglit, cilin Jugoslavia 4-5 vjetë për para kështë Burgos. Edhe për këto qëllime, kur u këthu në Gjermani, a i filloj një fushat madhe, pikisht të tërgoj se Jugoslavia nuk është ajo që shite në përndim, si një vend një qëli do të qëndroj me disë bloqe, po mas tithër nuk të egzistoj. Edhe 7-9 që në bo promovimi i librit të Shtrymit, Jugoslavia pa titën në bën. Një interesim i arzakon shumisht atoj. Erdi Bakariqi si musafir në promovim. Bakariqi të ishte zavendësi Titos. Njëri shumë i rëndësishëm shtetër. Edhe krejta i promovim për shumë. Shkoj ato, ishte kancelari Shmit aty, ishte Willy Brandt, po ishte në krejta elita politike di Gjermane, sepse Jugoslavia tërë gëzonte një autoritet me veçqeverisën dhe social-demokratë Gjermanë, prej Willy Brandtit, po edhe të Shmiti edhe këtët të tjertë, mendojshin se veçqeverisa mund tjetë një modeli cili do t'i ofrohet të majtës evropiane dhe vesmas vendeve cilat ishin në një farë mënyre në tranzicion, sepse atëre kishim Solidarnoshin Polini që u shfaq me Gorbaqovin, u shfaq kjo një levizje re në bashkimin sovjetik, dhe dije se nuk do t'a ketë gjatë bashkimin sovjetik. Edhe aty për shambull u tha se Jugoslavia do t'bjen pikrish mi këte. Edhe ishte një konfrontim i gazetarëve të njoftën i politikajve, edhe Bakariqi, e cili ishte njeri ma, pritë e shka do të thotaj. A ishte i smut pak, po e flisë të gjermanishtë në bukur mirë, sa i ka qenë në Austro-Ungari, ka pas shkollimin, kuadrë i vjetër bashkë me titën e këta në Austro-Ungari. Edhe i mënyrë me 3-4 fjali e përfundoj. Tha, edhe unë mendoj se pse nuk është bo, tha, Kosovë Republikë. Edhe unë tash përsho që nështë, tha, është da është bo të Republikë. E tha, dhe dyta, tha, unë mendoj, tha, se Jugoslavia, tha, cilin, tha, Titoja e Boni dhe gjithë ta pomenojnë, tha, se do tjetë e palkonshme, tha, unë mendoj se problemet, tha, do t'i ketë pikrisht, tha, do t'i ketë në Kosovë dhe me qashtin e Kosovët. Kështu përfundoj ajo që e tha Bakariqi, edhe Boni i honë shumë të madhe ajo, Boni i honë shumë të madhe në qashtin social-demokrate, po dhe tjera, po dhe Jugoslavi. Sëpse a i përherë pare pranoj atë, cila me njëherë mas Titos i Jugoslavia nuk është dhe që e baranë në këtë drejtim, dhe ishtë atë them, unë kom qenë pjesë martë i këtë një zhvillimeve, i këtë një nxarëve. Do të të kjo ka për mu ka një dimension shumë transishëm, sëpse e kom pa, do të thëtë, se si ato përvime shumë transishme në kohën e thymeve që do të bojnë pak ma vonë, ishën ato cilet Kosova ishte në qender të aty në zhvillimeve. Me që ishte Kosova dhe lindja ishte përfaqësuar shumë atje, edhe automatikisht interesimi për rilindjen ishte interesim për Kosovën. Edhe kjo është ajo që edhe rilindjen atër e ngritin në nivel të mediumeve evropianët, të thotë, edhe për shembull Gjermania, i citonte shkrimit të rilindjes.
krahas borbës politike, si citon të dhe ishte si citim zyrtar. Do thot, në asa kohë, me rindin arritim që t'jemi në dimizionin e 8 njësive ku citoshen se cila këtu. Edhe prandaj ishte edhe insistimi edhe klasës politike të Kosovës atër që t'ketë rilindja, sepse edhe Fadili dhe Mamuti kanë pas këtë vizion, po dhe tjertë dhe të Pajzit Noshi, po dhe nga elita e universitetit, që në kulturalisht atë proces që kishin fillu edhe universiteti, edhe instituti albanologjik, por lindja kishte mundësi në nivel diplomatik për me ngritë, edhe unë kujtoj se kjo ka shumë rëndësi të thuhet, edhe identiteti im si gazetar është, a i ka vazhdu dhe ma të tjetë, dhe thore, dhe deri të viti 2009, kër ne kom vendos të larguam për jetës aktive gazetareske, atë mision e ka pasë. Edhe mas, kër këm shku në herën e dytë atje, në vitin 93, unë kom vazhdu prapë si korespondent. Kom vazhdu prapë që në rrethana treja, kam proj kauzën e që i këshim fillu në me ledikën me shtetin paralele, me gjithë ato që i rrugova, ta që i kështë marë përsi për ato, në atë frim, por ta që ishtë në dimension tjetër. Ato misi që i këshim kriju me Gjerman, me intelektual shumë transishëm, Heinrich Belling, Günter Grassin, gjithë ata këm pas lidhë shumë mirë, këm pas biseda, ta që ata u angazhun për qashtën e Kosovës. Edhe në pen klubin Gjerman, dhe gjithë ato, rilindja prapë si gazeta, dhe pse ishte nalë këtu në Jugoslavi, ajo delte në Shqipni dhe në Zvicër, dhe prej Zvicër a e mere si gazetë zyrtarë, se shpërndaj edhe në Gjermani, edhe trajtoj si një zon i shtetit Kosovës, i atër që funksionon të si shtetë paralel, edhe ata e mërshë në dimension, edhe gjithë të shkrimtarë, në kontinuitetë, jenë angazhdu për qeshtën shqiptarët. Dhe është shumë e rëndësishme të thuhet për shembull. Në kohën kër ishten përgatitjet që mas Dejtonit, po vetë mas Trambujes, që të duhet që të bëjë bombardimi i NATO-s, intelektualët gjermanë kanë qenë ata cilë është dashtë qeveria e kancelarit Shreder, qeveria majtë në një farmirë të aketë miratimin e të majtë, sepse majtë e Gjermane është shumë e fuqishme në kuptimin, në ndikimit që kanë, sepse ata i respektojnë intelektualit. Edhe është dashë shkruat një letër historike është prej Habermasit, një filozof i shkollës Frankfurtit, prej Henry Bellit, nobilist, prej Günter Grassit që u bo nobilist më vonë, edhe prej 24 intelektualve, regjisorve, dhejtë Beckenbaueri, që ishte pashtë autoritet i rëndësishëm, botë nërë në sport, ta nëshkryjnë edhe ta arsitojnë se duhet botë ndërhyrja ushtarake dhe qeveria gjermone për herë të parë duhet mërë pjesë në një akcion ushtarak mas bashkimi Gjermonis dhe mas luftës dytë botënore, kër ata nuk ishtë në drejtë mërë një pjesë në veprimi ushtarake. Do më thonë, qka do të thotë kjo? Do të thotë një rilindje, një linje intelektuale, natërështë sa e linje intelektuale më ndaj vazhdojnë dhe me kryu stjerë, me shkrimtarë tonë, me politikaj që fillun, depërtojnë në prendim, por ajo është shumë rëndësishme dhe në këtë dejtim na themi se kemi arrit që të kryu me shumë fuqishën prendim. Bëndë rilindjes, rilindjes dhe fuqishën. Po, ajo ka qenë dhe metët, roli rilindjes është historik në këtë dejtim, edhe në kujtoj se dhe rënimi brutal barbar që u borë në vitin 2000 rilindjes, ajo Miloševiqi që u borë në kështë për detyrë, por e vazhdoj në format nërshme rilindja, po e rënimi që u borë në 2000 ishën ishte pikisht nalit këtë trend, nalit ajo që ishte kryu si identitet kulturor, intelektual dhe politik, sepse rilindja ishte njeni prej vatrave, njena prej që asemeloj lidhën demokratiket Kosovës. Qëto livizjet po, a shkojmë pak kënd? Qërë nëjë kongë për Ledëkën, më shmi që, se keme në randë, themelimin në Ledëkën. Këtë muzika, shpa dhe jetë ndër lidhë këtë. Oshtë.
Jo, no, është mundë të bëhet instrumentale. A di pse, prof, e lyba këtë rol kompo kësë bukurije, se sa orë ndjeri presidenti Rugova Gjakov, qëtë kong e ka lyb. Ja ka këtu maestro Bugjovi, vlaznimi, me djenin e me zhenelin. I përshëndesim edhe ta. Po do t'i kthejmë edhe kësaj se po. Gjithsesi ajo kjo muzika është një faktor që ndikon gjitha këto sferat. Po kur ishim me ta pak bërsh të kjo dimenzion rilindjes jashtë. Po. Do thot ka pasur në Gjermani, po kemi pas edhe dy korrespondentë të tjerë që kanë qenë në qatë kohë, po edhe mas kësaj në SBA. Po. Ajo ka qenë punë e madhe që ka bo Maksut Sheu fillimisht. Po dhe Avni Spahiu ma vonë. Dhe Avni Spahiu ma dhe vazhdoj dhe si ambasadër e tjera. Dhe me thonë, kras kësi dimenzionit evropian, krimit, lidhive që u rindja me fejtonet, me shkrimit, e hapi këtë lidhjen Shqiptare-Gjermanit për 500 vitësh dhe Albanizia kumështetej, edhe qëndrimi i korrespondentëve tonë në SBA filloj të animoj raportet tona me mergatën atje dhe me dhe në përgjithësi me SBA-t, sepse aty ishte veprimtaria Vatrës, veprimtaria e migracionit ton, Faneoli të tjera. Edhe në këtë drejtim kujtoj se kjo ka plusuar dhe kjo është prap merit rilindjes. Prap po i kthejmë tash ku e lëm aty te rilindja te roli i saj që edhe LDK e tjera. Domethënë në këtë proces ngritjes se identitetit ton kulturor, arsimor, politik dhe shoqënor, rilindja ka pas një rol të veçantë, do të thotë. Edhe kur u rinua autonomia me dhunë me 23 mars vitit 1989 për Miloševićit, do të thotë 28 mars bëhet. Rilindja ishte qendra e cila duhej ta merrte përgjegjësinë politike, do mos dëshmënisht rrethanat kur ra klasa politike e Kosovës, më nuk ishte. Ja. Miloševiqi boni një grushtet ushtarak, ndaj grushtet kushtetus, ndaj kushtetutës që këtë lavis, po dhe ushtarak. Dhe faktikisht, a i filloj të renoj më ndaj një nga një disucionet. Edhe rilindja jo rasisht, ishte ajo që me pes grushtu mbyll me dekret. Por, a jenë frim, ajo fuqi e rilindjes, ajo nuk mund të nalë i ma, ishte si uji. Edhe, jo rasisht mund të them, rilindja kishte kontakte me bot, me qendrat e korrespondentura që kishte në Gjermani, në SBA, në lindjen e afërme, po edhe lidhje të tjera me korrespondentat një ufën botënor, ishin gazetar të rilindjes që duhet të mërshin përgjësin për një parti politike. Sepse, erdhë vakum, Kosova më nuk ishte, u rënë në institucionet, edhe me që tonë jashtë, që të në kishim lidhje, veç mas gazetarë Gjerman, ata insistojshin që gazetarë të rilindjes të marrin përgjësin, se ishin ma të përgaditun edhe në aspektin politik, diplomatik, kulturalisht dhe tjera, përvoja, edhe kështu ishte ajo, dhe më thonë, ishte një nëzitje që një grupit të gazetarëve të rilindjes, ti bi kjo, dhe natërish kështu në ato bisedat tonat para, dhe më thonë e grupi parë që ka nisë me në politika, ka qenë prej lindjes, kemi qenë, dhe më thonë, kemi bo biseda me Mehmet Krajën, Ibrahim Gjemal Mustafa, Ibrahim Berisha, këta kështu, që të kryot një bërtham. Kemi pas sugjerimit e Gjermanve, për shamo, sonë kom qenë korrespondent e të lidit. Gjermanve, shkrimit e Viktor Maje e tjera që të shkohet, bilim edhe një mesar, drejt për drejt e kemë pasat ministrit jashtëm Gënsherit, në përmes Viktor Maje i të po dhe ka qenë një tjetër, një redaktor prezidenci Vederit, Veseler, ka qenë shumë i angazhum, do të thotë ishin ato përkraje që duhet të bojmë një parti politike gjithësësi. Natërështë se përvoja tjerat, unë e mora përsi për se duhet të regjistroheshim atëherë zyrtarisht programin, duhet të kishin 11 vetë në listën e nisëmtarëve, sepse ajo të mpronte, për mos më të burgosë Serbia, se mund të thotë ju po bëni propagandë. Po, aty na ka një mu, do të thotë, fakturin ndërkombëtar shumë. Gjermania,
fillimisht që duhet të bëni, po SBA-t, Amerika. Ambasada Amerikane është kyqë njërë drejt për drejt, edhe për para ka qenë ambasada Amerikane. Nëse ju kujtohet për shama Rugova, kur doli në Gazimistan, Miloševićin me 28, edhe tha që e morëm Jugoslavina, i faktikisht i shpal, ljupt Kosovës, Rugova doli në Shpigel me një intervist, jartë zakonisht fuqishme. Laj për herë parë, tha se Jugoslavina shkatroj, unitarizmi serbomad, Kosova po ripushtohet prej Serbisë. Edhe që na këte konsiderojmë ripushtim Kosovës mas 44-shës. U bo sulmi shumë i madh ndaj Rugovës, të në nivellet. Amerikant, ambasadori Cimerman erdhe në Prishtinë, kapi krajnë, që demonstrativisht e mbrojtë Rugovën. Edhe në tjetë kësaj kohë, e ka qenë dikun fillim të korrikut, që ata saj kohë, më ndaj, tonë kohën, Amerikant kanë demonstru këtu, një farë mënyrë, edhe fizikisht, në projtet gazetarve, të shkrimtarve, mënyrë që të mos frigohëm në, edhe mënyrë që ta kryohëm një parti politike. Edhe ata i sistojshin, Amerikanë vesma si ta kemi edhe këshillin për drejtat njëriu, të themilu në ngusht. Aty ka liut rol të nëshri, se më zinë si Rastana, ka qenë motori i saj, po gjithë qërtë dhe avokat një tjerë me Bajram Kilmendin edhe qërtë kanë punu në drejtim, po edhe partia politike. Në këtë drejtim do të thotë ishte një nëzitje madhe në ndërkomtarve, po gazetarët e lindës kanë pas një rëllë shumë transishëm. Mandej, aty u kështë që edhe shoqata shkrimtarve, sepse ishte institucion. Ato Rugova që ishte kryetare asaj shoqate, më thonë gjatë dy vjetë fundit, ishim balë konfrontimit me Serbinë, se kujtohet me Akademinë e Shkencave, që i pata më të 6-6 në Beograd, Rugova, Qosja, unë, kemi qenë 6 aty. Aty ishte ai konfrontimi që për herë parë, na dulim kundër me marëndumi që e botoj Akademi e Shkencave Serbisë, dikun në ndorë, po të në dhëtorë të vitit 96, po 97, në publikisht doli si dokument dhe u hapë dimenzioni konfrontimit i slovenve, i kroatëve dhe joni me ta. Edhe Rugova, edhe shoqata shkrimtarë, kishte fitu një reprezentacion të fuqishëm, një forcës opozitare, jo vetëm opozitare, po edhe bartësës interesat shqiptarëve që kishin me, do të thotë pa klasë politikë, se Renoj Miloševiqi atët, edhe këta tjetë ishin shpenzum. Nuk ishte më kur farmonësie, të ka për i momë një politikan duaj, një këthes e tilë boj. Në këtë drejtim, do të thotë, ishte roli shumë i madhë, do të thotë, i shkrimtarëve dhe i Rugovës si u kyqë në parti dhe mori drejtimin, do të thotë. Por desha, me si jemi këtu, prapë ndërlidhe me Gjakovën, prapë me rolin që e banë intelektualit i Gjakovës edhe në këtë parti. Do të thotë, kërë kemi shkru programin, i sili ka pas 4 pika, kemi bo me Amerikanë, barazi, demokraci, pluralizm dhe përkasi përëndimore. Këto kanë qenë ato 4 pika, në kemi fillu me barazi. Shpesh unë dëgjoj që thonë jo, barazi kemi kërku në federatë, aty ka qenë i kyqën me pjesën juridike gazmenzajmi, që thuhet, aje ka definuat e si Kosova duhet kërkoj që në Federatën Jugoslave tjetë e barabartë me si tjera, të avansohet pozita saj në Federatën Jugoslave. Jo të kërkohet Kosova Republikë, sepse Serbia kërkon të me zë kusht që të abartë të në shkatrimin Jugoslavisë, që aje vetë programon të Jugoslavia nuk të shkatrojt, nga tjertë, po mësishtë të Serbia se kështë projektat e qërdoli memorandumi që së i qëtë tjertë. Edhe në këtë aspekt do të thotë, Femija Gane ka bo pjesën juridikë. Më falë, gazmenzajmi. Femija Gane ka bo pjesën politike, definimit politikë shumë partija këtë tjera, tjera. Dhe këtu kanë qenë njerët cilë kanë qenë lidhën me këtë ambjent dhe i kanë donë shtysë, po kanë qenë dhe jurista tjerë qëllet pashtu ka qenë Bardhel Qaushi e tjërë të tjërë të Sastavilesi që në kyqë në këtë dimenzion të thotë që të mprot kjo kërkes edhe në ato zhvillimit të ma vonshme të thonë kjo rritë më mprojt të thotë kjo është ajo cilat edhe mëse jemi kështu të lidike edhe Dega në Gjakovë që është të melu dikon prill të vitit
1910 këtu. Ka qenë një ndërdekët, dekët më të fuqishme. Aty për shembull kryetari i parë zgjedh Ulrim Regjan fillimisht, por mandej Bardhyl Çaushi. Por ai strukturë nëse shikohet, mandej çifi. Ka qenë një ndër strukturat më intelektuale që ka pas jo vetëm kjo degë, por kryesisht ka qenë në nivelet që asnjë nuk e kem, asnjë nivel atje më shtor, po ka qenë kjo. Këtë dhe vizitat që u bën atë Atlantoshit të kongresmenëve amerikan, jo rastisht në Gjakov, ku ju bë pritje më madhështore, demonstrimi më i madh i mund të thuhet në shqiptarizmi politik. Bëhej në Gjakov. Kë doli këtu e Diogordi, kë këtu e senatorët. Po, ishin ata këtu dhe u pritin shumë mirë atë vetëm Tom Lentoshi dhe bilim pa të shkru do me përshtypje, po bon shumë dikim edhe në nivellet amerikane atje, sepse ishte një populat shumë e kulturume, shumë misore, po kërkon dhe barazi. Shqiptarët kërkoshin barazi, kur gjo ma shumë dhe përkasi përndimore. Dhe ajo ishte që ja dha dimensioni sa levizis tonë, që le mandej mas 2 vjetë, mas deklaratës dy korrikut për pavarësi, 7 shtatorit, kushtetutës, kashanikut, referendumit që u majtën 7 orët 91, dhe zjedhe të parë që u majtën 92, dhe thot, u kriju infrastruktura demokratike e shtetit panvarën të Kosovës, qaj që u qëjtë shtetë paralel, dhe thot, që vazhdoj. Edhe kjo është ajo, dhe themi që na du ta konsiderojmë se gjithë kjo levizje politike, dhe thot, të më dëshmenisht, dhe thot, ka pas karakterin kulturor edhe frimin përindimore, dhe thot. Aja ka qenë përcaktimi maj madhe i sajtë, ta shkore përmenet jo dhe rrugohën aty dhe që aji ka kërku, muzika, aji ka qenë dashamiri madhe i muzikës, veç mas i muzikës qytetare, sepse gjithmonë thashtë se muzika qytetare e Shkodrës, e Elbasanit, e Gjakovës, e ndërlidh një dimension të mbrëmshëm shpirtënore, dhe më thonë, i ka 3-4 variacione që plësojnë një akord. Kjo është, po, edhe në to mitingjet e poezis, nëse ju të kujtohet atër, ne i mojshim Gjakov këtu, ke mojtë në rëthanat luftës. Po. Ne vazhdimisht të kemë pas muziken, pjesë të ati manifestimit. Recitoli, ishte atër. Shushnia, Ganimet të Tërbeshi, që ishte Dzeni, Vllaznimi, këta po dhe Ismet Peja, ku ishte pjesë. Dhe kur një burrave ka e këtirë? Po, ka qenë dhe ata kanë qenë. Kur i burrave ka qenë, mandin, disa manifestimin ashe i bëshim, pak ma representative, kur i burrave ishte dhe Rauf Dhomi aty. Edhe Raufi ka qenë edhe antar i Këshillit Qendror të LDK-s. Dhe jo vetëm Raufi, po kanë qenë pjesa më e madhe e intelektualëve tonë në atë Këshill Qendror dhe domosdoshmërisht ishin të kyçur edhe me veprimtarinë kështu muzikore edhe tjera që ishin ato. Kjo është domethënë ajo që në këtë aspekt edhe ky dimension është kultivu këtu nëpërmes shkrimtarëve, nëpërmes muzikës dhe atij mitingut famshëm cili ka qenë me koncept ndërkombëtar. Na pa të marrit të thirim shkrimtar më të rëndësishëm botënor këtu. Edhe ajo ishte Jugoslav Posipov. Miting internacional këtu. Një mesazh shumë i madh që çoi botës këtu. Edhe kur shikon se si ka ardhur sot, si është degraduar kjo, ajo është për nesër një kapitull tjetër, po flasim për atë. Do të thotë këtë kanë qenë këtu çështje të cilat tregojnë se ajo që kemi ndërtuar ka qenë pjesë e përbashkët e identitetit që i ka kriju atë. A shkojmë edhe me pikë muzikore. Ha dhe gjendë. Thank you.
Și iubit în Prishtinë, a përmbera në Prishtinë. Hai, lutem. Hai. Po të dëshën kjo të une zhën emosioni dy fyshta. E para që ka të boj një kongë cila u këndua atëherë, u kriju prej akordeve që ka qenë të kënën të Sabri Fizullahu. Edhe një kongë cila ndodhi në rrethanat e një përndjekje të përgjithshme, një klime që ishte shqiptarëve ju mërshin drejtat, ju mërshin ato, por me gjithatë ishte shpresa, ishte krimtaria, ishte e që nuk mund shuhej. Edhe ne kishim një fuqit jardzakosh, më atër e kishim krimtarin. Do të thotë, Serbia luftante me gjitha ato metodat, mundohi që na rënën të çdo gjë, por shpirtnisht nuk ishte mundësi ta bënte as kulturalisht atë. Edhe kjo, melodi, ka qenë një farë mënyrë gati si himn emocional, himn i shpresës, në gjitha ato përvijimet tona, dhe të mdrejten edhe këte, kur e kënon të Sabri Fizullahu, po dhe këto, edhe këtë kongë rëgova ka da shumë, dhe të në to, kur ulshim shpes, për shumë, ne kem pas një dëshet nushin, i cili ka qenë pashtu në rëthëmilus të aktiviste, ka pas një kafë atje poshtë atje, dhe afer shpis rëgovës, në shpesh më rëmi shkëshim aty dhe më ledhëshim, bisedojshim këto, por kërkonte rrugova mjalshu edhe këtë kongë. Kështu në magnetofon atër nuk ka pas kësi, edhe ka qenë shumë inspirative, ka qenë kjo kongë. Po edhe në këto relacionit tjera kjo kongë ka ndiku, ka qenë shumë inspirative. Edhe në këtë mdrejtën edhe kërë ndëgje këtë kongë, një farmënyrën ose melodinë së kërësante, këthen të ajo e kohë, një kohë sakrificës, një kohë solidaritetit jarëzakonshëm. Do të thotë, ajo që ka ndodhë atë një viteve, 90-ta, dhe deri të bombardimit të NATO-s, jo vetëm planin politik, ajo është e papërsërishme, do të thotë, sepse ne kryum një levizje institucionale cila e maniti botën, do të thotë, ja kryoj platformën edhe rezistencës armatosën edhe gjitha se që ndodhë në të nënshë, se patë nuk do të kryoj asë gjënë, se na i dhamë botës një dimenzion të përkastison përëndimore, një kreativiteti shpirtënor, edhe në ato takimet në që kishim Beograd 6-6, ku hapen problemet e historiografisë anë, kështë diplomat për krejt Evropës atër, në të rëgumë se intelektualisht dhe kulturalisht ishim mi nivelin e atyne që preferoshin urejtje, se shkrimtarët serbë dhe Akademia Serbe në ato takimit, po dhe ma vonë, ata vazhdimisht e kishin urrejtjen, e kishin ata që duhet shqiptarët zhdukëshin, ishte një rikëthim i frimes Qubrilovicit dhe Vladan Gjergjevicit të projekteve tjera që të ishin. Përndenë, këtë drejtimun mund të them se ajo që është bodhë, dhe më thonë, dhe muzika, dhe kanë qeni pjesën i solidaritetit tjarë zakonëshëm, po thome dhe njëherë, rralë një popull arrinë një fuqit tilë ta pësërisë. Këto e në akumulime shumë gjata. Edhe të kush menonë se nëse di shkazë brazët, mushet shpetë.
akumulimin shpirtënor kërkojnë kohë, kërkojnë nështë edhe shekuj. Edhe kjo, kur pranvera vitin e Prishtinë, po dhe në përgjësi ato ai dimensioni i krimtarisë dhe i muzikës që u kriju, ishte një fuqi shpirtënor e jashtëzakonshme, edhe me këte mund të kalojmë pak edhe te letërsia, për shembull. Pikërisht edhe te Gjoni Kollkazazi, për shembull. Kur përmendet përkasia... Ja gazetarin orientove te letërsia. Po du mu lidhë me këtë ato shpirtënorën tonën, ato cilën i ka dhënë një dimension edhe kërkesave politike tonat, edhe i ka dhënë një pamje tjetër gjithasaj që edhe elaboratet e ndryshme që prej Garashaninit dhe propaganda shovenisës për bëmadhe me prej një shekull e gjysë propagandës e nemi popull primitiv, popull i egrë, popull pa kultur, popull i silin nuk ka lidhje me qytetnimin përndivore, një pëse ne e këshim kriju, prej antikitetit, ne e këshim kriju trimërtni që ku të talim të historia i tregojmë. Po, me këtë përshamu, dimensioni vite 70-a që filloj në letërsi, në krijimtari, të i rikthehemi fuqi son përndimore, letërsi son klasike. Gjoni Kollkazazi është pjesë e kësaj, do të thotë. Unë kam shkruar romanin Gjoni Kollkazazi pikërisht që ta ndërlidhi kujtesën tonë historike me aktualitetin tonë politik. Një dimension cilin, për shembull, Gjoni Kollkazazi jo rastësisht është marrë si personazh, sepse ai ka qenë prej Gjakovës më pari. Për ata që u lidhen me këto kuadra atje, nuk janë këto të rastësishme. Një geografi shpirtënore, që ka qenë Gjakova e botës shqiptare, nuk është të rastësishme. Gjoni Kollkazazi si prelat shqiptar, shumë i rëndësishëm, ai në Vatikan e zbulon Mesharin. Menimi e 747, diçka e zbulon, dhe thotë u dhulli, dhe po mos tishte puna, Gjoni Kollkazazit atje, na nuk di a do të kishim Mesharin sot, dhe nuk di na do të mëshim për shumë letërsin tonë, dhe ditin tonë kulturor, përndimor, të lidhëm me një vepër shumë transishme, si shumë Meshari Buzukut i vitit 1555, me qka në lirisht mund të krenohemi sërbë për shumë, propagandën e të në vazhdimis që lidhin me mesjetin me tjera, ata letërsin e kryume e kanë në shekullin 19. Ato që i quen ata zhitia tjera, ato jenë me quen kishtare dvjetër, Kirilit metode që është një amalgam bulgarisht, çekisht e tjerë, nuk është serbisht ajo. Gjuhën serbe ka kriju Vuk Karadzhici me 1830 e dishka. Edhe në tërkohë që na, letërsin tonë kombëtare, si dokumente kemi shekullin 16. Meshari Buzuku të shkru, 50 sa vjetë masi është zbulu shtypshkruja e Gutenbergut. Shkronja, do të thotë është edhe në këtë kuptim, një pjesë e revolucionit kulturor që u bëm në atë kohë lëvizjes protestanizmit shekullin 15 me Martin Lutherin, cili ndikoj që edhe Vatikani ta nxis letërsin e popujve, sepse deri atëherë për shembull, deri te Lutheri, gati që nuk është leju pas latinishtës këtë liturgji në gjuhë tjera. Edhe në këtë drejtim do thotë Kollkazazi tonë ka këtë dimension, që unë artistikisht e kom ngritë atje, dhe të kom dashtë ta faktorë të i tregoj, faktorin intelektual, faktorin liber dhe kultur, por edhe faktorin i cili bën qëmas për me shkatru qenjen tonë kombëtare, pa hezitu që ta përdorë edhe mortajnë. Mortaja është fakt historik, por në veprën time është më shumë metaforë e të keqës, një metaforë cilin e shfrytëzojnë pushtuesit caktuar për me shkatru identitetin shpirtënor. Ajo është bën gjatë periudhave ndryshme historike, për shkak kur të ka mohu gjuha, kur të ka mohu kultura, 500 vjet gjatë Perëndërisë Osmane, por në të njëjtën kohë kur kanë ardhur pushtimet serbe, puna e parë është bën të ka mohu gjuha edhe më një herë identiteti yt kombëtar është zbërthyer në identitet fetar. Po, musliman, turk, që për fatkeqësi sot e gjithditën po ka përpjekje të tilla që identiteti jonë kombëtar të konvertohet në identitet fetar. Pa është një kapitull tjetër,
edhe kjo është një mund qutë në një rilindje komtare. Për shumë dhe krejta e generata e jo në shkrimtarve, klasë. Rrugova e mori Bogdani, jo rasisht, a i doktoroj. Mehmet Kraje mori po ashtë udhëzimi për kapërcimin, e kishte me Budin me ato ditë. Teki Dervishi po ashtë mori atë problematik me zhvarrimi i Pjetër Bogdanit. Sabri Amiti me Trungu i Lirë. Por në përgjithësi, ishte këtë dimenzion. Se veprat tona letrara, së ku që janë shumë transikshme, ishte edhe të mastaroj të ime shkreli, trilogjia i Lirë. Këtë përqendrimi këshin. Që kulturalisht ngritemi, të regojmë dimenzionin një kulture përëndimore, të lidhun me përëndimin, njërë që politikisht, në rrethana që dije që mas Titës nuk do të ketë Tito, edhe në rrethanat kur Jugoslavia kërësënante që do të arrenoj Jugoslavin Serbia. Me kurcin unitarist që shë boni, do të të kur ishte ajo, Libri Kaltër, 7 marshin, ose dhe të shkojmë matu tjesë gjatë të tjesë, në që si që e thanë në komitetës qëndrorë, Serbisa pralemëri si Serbia nuk do të pranoj barazin e Kosovës Federatë dhe kjo do tjetë ajo shpata që do të thyët në një tarme, që faktisht ndodhe dhe ajo, ashtu ndodhe. Dhe kjo është ajo, do të thëtë që na si literësi kemi dhënë, tash është edhe një tjetër, që për mu ka rëndësi kjo. Ky libër ka 5-16 botime, është një libër më i shitur në literësi shqipe. Vetëm ky botim i fundit. Gjoni Kolkazazi. Gjoni Kolkazazi. Sa është i përkthyer në sa gjuhë? Është përkthyer në disa gjuhë. Tash vonë është përkthyer në italisht, është përkthyer në serbisht, është përkthyer në slovenisht, është përkthyer në rumanisht, në polonisht. Tash është në përkthim me sipër në anglisht, në gjermanisht dhe në spanisht. Lexova prof që po duan lyp edhe mu ekranizu. Po ka janë dy kompani, është pak herët ndoshta më fol, po gjithsesi janë dy kompani italian distributorëve transition filmik don me filmu janë bisedime po. Sipër, po këtë duhet shteti ndërhyjt. Ajo është një kapitull tjetër, nuk duhet po. Fort me hap se këtu ka edhe të tjerë që ndoshta nuk kanë qejf se kjo të bëhet film. Janë do proceset e na retrogarde, po që ndoshta mund të thuhet po. Prof, pasi që je autor, mirë është me asnjë më intervenu më marr do aktor të autorit jot. Por në këtë drejtim kjo është i përkthyer në disa gjuhë. Edhe është një letër njoftim, jo vetëm një Gjakova ku është personazh, po. Se këtu Gjakova është personazh, personazh letrar i cili metet. Edhe e kam edhe një tjetër libër i Gjakovës që po ashtu është personazh. Në këtë aspekt do të thonë kjo, por desha të ndalem te kjo fryma kulturore e këtij brezit ton që i krijoi rrethanat që bota neve na trajtoi si botë, si mendësi perëndimore, si një kulturë, cilin Serbia, me propagandën ruso-madhe dhe tjera, kështë arrita në atë moj me programet edhe Qubilovicit, Garashaninave, tjereve, këto megaloides, dhe bulgarë mëdha, po dhe këto tjera që vazhdojnë, asë të dhe gjithë në format tjera, neve të nga tërgoj një mbetje Osmanë, një popull cili nuk ka histori, një popull i mjegullum, një popull i cili është një popull i predisponum që ta shkatroj qytetnimin përëndimor, një popull cili ti rënoj tempujt e krishten në Evropë, e tjera, më thonë, kjo ishtë ajo merita ma e madhe këti brezit tonë, që arriti edhe në litërsi edhe në krimtari, ta ngrisë këto që ne jemi popull përëndimor. Bravo. Qëto vepët. Mirë, prof, qëto vepët tu edhe në Howardin shku. E në Universitetin e Howardit. Po, të më drejtën tash, unë e para se të kalojmë të kjo pika historiografisë, po, unë desha ta në një farë mënyrë të rumullaksojmë këte letrare, po, të thotë se vepra ime kërësisht e ka personazh Gjakovën. Por jo Gjakovën si një lokalizm, po si një dimenzion të një geografisë historike, shpirtnore, kulturore të botës shqiptare, cile i ka dhonë botës shqiptare në tëna periodat i ka dhonë... Pi lidhës për zrenit i ka dhonë, jo vështë për lidhës për zrenit, po thashtë edhe për Gjoni Kolkazazit e tjerë dëshmit më të fuqishme, ndërsa në lidhën shqiptarët për zrenit, shqiptarizmin e ka ngrit nivelin politikë, e ka ngritë nivelin shtetënor, sepse lidha shqiptare për Drenit,
që është një ndër veprimet më të fuqishme të shqiptarizmit që doli nivel politik, rrethallat kur Kongresi i Berlinit filloi mi coptu këto dhe kur shovinizmi ruso-serbo filloi të coptoi tokat shqiptare dhe ne vetë na lën jashta historisë si popull tashmë në temën popull i egër, popull pa histori e tjera tjera. Në këtë drejtim do thotë lidhja shqiptare edhe përgjigjen se na kërkojmë të jemi shtet evropian. Edhe katër pikat që u përmendën edhe në programin LDK-s janë të marrën e prej programit lidhës shqiptare. Na imi Sameu Vasopasha, gjithë kanë pas identitetin kombëtar, dhe më thonë komësin, kanë pas kulturën përëndimore, përkasim përëndimore dhe bashkimin në katër vilajetë, një vilajetë që tjetë një Shqipëri evropiane më vonë. Lidhja shqiptare do thot dhe roli i Gjakovës në këtë drejtim, do thot jo, po thamë prapë jo si lokalizm, por si një pjesë e gjeografisë dhe historisë shqiptare, shumë i malë. Ne dokumentat që baziket kërë në armenë dhe këtot gushtit, ku është nda për shemull lidhja prej ndikimit islamik, që ishte në fillim një linje për Osmane, Ahmet Korenista ka qenë ai që i ka shkruat, ka qenë një jurist, shumë i rëndësishëm. Ndërsa infrastruktura tjetër, e asaj që do të shëndrohet në kuqim projësit lidhjes shqiptare, kryesisht është lidhur me Gjakovën Malsin, me Tërpojën, deri te Plava Gusia. Është Suleman Vokshi, komandant. Me gjithë Ali Ibra, dhe më ndeshkojnë deri te Ali Pash Gusia tjetër. Por, pse po thëmë, roli i Suleman Vokshit e tjerë është i malë, sepse mas dështimit, e kemi tri lufta që në bojë para, 1979, Plava Gusia, kur pinë, po pjesa më madhe rushtaraka kanë qenë prej kësaj pjese, këtu dhe Malsis Gjakovës. Dytën e kemi të dhejshën Hote Grut, kur binë, dhe në ndorë të dhejshës Ulqini e Tivari, prej këtuit lidhja shqiptare është ka shku në përmes organizimit e drejtimit që e ka bo Suleman Vokshi me Ali Ibrin e me tjertë. Por, ajo që është më rëndësishme që po du më thonë, lidhë shtetësia jonë dhe shtetësia shqiptare, kur të themelu qeveria, mas disfatës që në ulqenë që demonstrimin e gjashtë fuqive të mëdha Turqia, përëndyria së Maria dha, Mali Zi, ato dhe shqiptarët bonë rezistencë, po ishte e kotë, sepse një në nërë ishte Turqia, të jetër nërë ishte në gjashtë fuqit, të më dhe në ishim në kundrështim me fuqit të mëdha. Dhe a ishte a i problemi maj madhë. Por në ato rëthana, për shamu, Suleman Vokshi, Ahmet Korenica, po natërisht edhe me ndimin e Avdyllit Frashit, arritën që të bojnë qeverinë e përkoshme. Dhe qeveria përkoshme, infrastrukturën operative, ushtarake dhe pozicionale ka pasë në Gjakovë dhe në këtë pjesën e Malsisë. Dhe atyren themelu institucionet e parës qeverisë përkoshme, cilin edhe faktori ushtarake ka qenë shumë i rëndësishëm, se rëgjën mobilizu 6.000 vullnetarë, cilë kanë qenë gjeni mobili që të mprojnë ato. Dhe ajo konfrontimit që në bomë ndep, ajo qeveria ka zgjatë rrëth 4 muaj, do të sepse përëndëria së mani dërgoj forësat gjevdet pashën e tjetë, për me thyjate, sepse po mos thehe ajo, ajo filloj pushtetin autonom në vilajetin e Kosovës, dhe filloj me dalë në vilajetin e Shkodrës dhe në vilajetin e Manastirit. Automatikisht përëndëria Osmane me një ashpërsit madhe e shohë ato. Edhe kush ishin ata që ju bojnë proceset që 1885 ishte Suleman Vokshi në ratat kërësort me Avdil Frashen edhe Korenisën e tjertë. Tjertë një famniru, durëzun, pranun ato kushtet për ndërrisë dhe ali pashgusia, tjertë i pranun postet dhe hoqë ndorë prej. Prandaj mund të themi se shtetësia jonë gjithësë se lidhet edhe me
personalitetet këti ambientit cilët ndikun se lidhe shqiptare për dhërnit ta ketë edhe qeverini për koshme, cilin për fatë kesh historiografia jonë shpesho mundu shkaloi, ta minimizoi. Pa është qeveria parë që ka dalë për hertë parë në rëthanat për ndërëke mas 500 vjetë. Skënderbeve ka pas shtetin e parë, qeveria, ani pse ka zgjatë 4 muaj, është ajo e cila ka tregu fuqin e shqiptarëve për shtet formim dhe për një organizim në kuadrë të rëthanave që është ajo. Prandaj, kjo është një fakt shumë i rëndësishëm që historikisht duhet përmendet edhe unë jam kom bo përpjekë që dhe në këto librat e mija, libri Gjakovës ato, këtë dimension ta trajtoj. Sepse lidha shqiptare për drenit është trajtu ma shumë në aspektin epik edhe ideologik. Për shumë dhe vetë, atentatit që është bo këtë ndaj Mazer Pashës, që është bo me, duket me 6 shtatorët, 1878, kur erdhaj në farmirë të binë parin që t'ja dorëzojnë plavën në kusin, këto është bo thymja. Është bo thymja mi dy faktor. Mi faktorin e mprojtjes se etnisë teritore shqiptare, cili ka shku kunder besës. Dhe më shqiptarët për hertë parë në këtë luftë dhe në këtë ambient, mi këto dy paradigma janë ndesh me duhet me luftu për me mprojtë vatanin, por që kam i bo besës. Sepse Abdullah Pashdreni ja kështë thonë besën Mazer Pashës, që do të mprojtë. Dhe e u futën kullën e ti aty. Por ishte kjo pjesa tjetër, Suleiman Vokshit, po edhe Libres edhe tjerëve që organizojshin, ishin vullnetarët prej, që kërkojshin që luftohet, sepse luftohet me përfasusin e përandrysë që kërkonte të zbatoshin vendimit të Kongresit Berlinit të jepe i plava Gusia. Prandaj edhe kjo, në krim të rinë ti me zënë i vend të veçantë, këtë dimension, konfrontimi i patriotizmit shtetënor me atë moralin, me besën, me tjetërës, sepse shqiptarët dalohen për besën, por kur në pytje, në projtja e atë dheut, dhe kjo është diçka shumë më e lartë, shumë më e fuqishme, dhe kjo është ky aspekt si letërsia jon ka fillu të trajtoj këte, por jo sa duhet, por gjithsesi kjo është një e pashmangshme. Pikërisht Gjakova dhe ajo që ndodhi në kullën e Abdullah Pashdrenit është një referencë e tillë. Prof, edhe diçka, ku jemi këtu te shumë materiale, dokumente të Kosovës, kosovarë gjenden në arhivat e Stambollit. A ka Kosova njëri që njef osmanishtën edhe që depërton në ato arhiva? Shiko, tash është problemi, arkiva është shumë dimensional. Ka dokumenta shumë të rastishëm për ndërisë armanët, po ato e në uniforme, do të thotë, japin katastrat gjendet, po ato e në uniforme. Ne nuk kemi osmanistat mirëfillt. Ka qenë Skënderija që ka pas një njohuni, ka bo disa holumtime, por osmanistat të shkollum të mirëfillt nuk kemi. Do të thotë, ajo është një handicap, por mi se përmend në këte, mëndë mund kalojmë të historiografia, por pas një pike muzikore, do të thotë se na duhet këtë qashtë të trajtojmë kuadrë të dokumentet përgjishme, dokumentet Bizantit, dokumentet Vatikanit, dokumentet Gjermanit, dokumentet Rusë, dokumentet Serbe, gjitha Greke, dhe vetëm atëna mund të flasim se kemi kriju parakushtet, se dokumenti është një parakusht që ti të trajtojsh një periudhë historike tjera, se jashtë të dokumentit ti nuk mund, nuk t'jesh kredibil, por edhe dokumenti është shumë i rëndësishëm sepse dhe ai interpretohet. Dhe nga interpretimi dokumentit varet edhe se si çfarë dimensioni merr historiografia, sepse nëse ti merr një dokument e trajton sipas logjikës ideologjike, atëherë ti ke më shku bardhzi. Dikon kemi qujt partizani, kemi qujt patriot, a këtë tjetërin që balistit kemi qujt tratar. Këto e në këto dimensionet tjera, por
mas një pike muzikore, mendoj që do të kalojmë të kjo. Hajdjen. Shumë shi durët. Krye vepra e Jusuf Buxhovit Kosova. Profa qysh e la gazetarin u orientove ka shkrimet, ka literatura. Shka ndikoj? Po të mdetin, kjo është pjesë një tansije. Po. Edhe gazetaria, edhe literësia, edhe historiografia në pjesët për bashkët, dhe thotë. Prej gazetaris, thashu në kom fitu dimensionin e hullumtimit, shkrimit, dhe gazetaria mu më kam mundësu që të futëm, si thash, në Gjermënin, dokumentet atjetët. Naturisht që e kom pasur shkallën e tretë aty. Literësia, po ashtu është një dimension tjetër, por historiografia, për mu ka qenë shumë rëndësishme, për dy arsye. E para sepse historia është pjesë e jetës, do thotë. Ti nëse nuk e njeh historinë, nuk e njeh të kaluarën, ti nuk mund ta kesh as të ardhmen. Edhe mbi atë, dhe nëse dihet se identiteti jon etnik, kulturor, politik pikërisht është sulmu mbi këto baza që na është kontestuar historia, edhe ne pse ne jemi popull i më vjetër antik, edhe pse historia jon lidhet me antikitetin. Aty është bërë përthymja më e madhe. Aty e në bërë për shamull që ne e kemë pagu qmim të madhë, historikisht prej Kongresit Berlinit të këtë, se nuk kemi qenë, nuk e kemi pas në historit shkrumet tonë, në cila ka qenë gjenit të kundërvej asaj Serbërus o Slavë që ka qenë disa qendra në shkollën slavistit Vjenës, po dhe në Desë këtë të Rusëve, po dhe Beogradi ka vazhdu, ma në më këtu, edhe kjo është ajo që mu më ka shty, gjithësësi të mendoj, që edhe në historiografi mas Kongresit Berlinit, te futem në një dimension kur do të shpalosi historinë tonë në hapsin dhe në kohë. Edhe e shka ka qenë vendimtare për mu. Mas në të nërshës, kur është ditë për shamo si Kosova, kalen për të prak në ndërkomtarë. Unë kom qenë Gjermëninë, atje veqen në prak i volim. Është ditë se protektorati do të përfundojë me shtetë Kosovës. Ka qenë qashtje kuha, jo, 3 vjeta, 5 vjeta, a e ka mujtë edhe 4-5 vjetë, po edhe 8 vjetë nuk o shumë, me gjitha te që do të kalujtë e shteti përmërën.
Shteti duhet ta ketë historinë e vet. Shteti Kosovës duhet ta ketë historinë e vet. Historia shkruar është biografi e shtetit. Edhe një shtet i cili nuk e ka biografinë historike, dihet se çelën diçka. Te. Edhe ajo ka qenë që mu më ka shty, të futem në këtë drejtim, por ajo edhe ma tepër që mu ka qenë ndikuse, kanë qenë se historiografia në Shqipëri, edhe historiografia në Kosovë, mas tradicionit po flasë, ka met pengi dy diskurseve, e sa ideologjike, cilit kështë zaktu 60-10 komunizmi, tratar, heroj, tratar, dit, ato një këndrim, jërë të zakonisht antihistorik, që dëduaj ajo të paraqitje të ndryshme. Dhe dyta, ajo që historiografia serbe, me gënishtat e saj, të ashtu quhetin shtet mesjetar serb në Kosovë, që nuk ka ekzistu, është vetëm konvertimi i Rashës si një thodi i rëndësishëm në konstelacionet atërshëm të mesjetës, si tribal, e tribal kanë qenë fis Dardani Lirë, si mas autorëve antik, edhe përvesimi... Kanë qenë ortodoksë ata, profesor? Ortodoksë kanë qenë. Por kanë qenë, po ka ledhe të kjo, kanë qenë edhe, ai faktor që poshtë më kanë zitë, kanë qenë përvesimi i ortodoksë, krishtinimi të ortodoksë nga kishë ortodoksë serbe. Edhe e ka kryu... Që ne ka marrë neve. E ka marrë, jo vetëm që e ka marrë neve, po përgjithësi krishtinimin e ka damtu me gënjeshtra, se gjoja në shekullin 13, ka pas autoqefali. Aja ka shfëzu një autonimi që është bo në vitin 1219, që ka bo maskruzatës 4, jo është do një përshkopatës zhiqës, që tjetë autonome në raport me përshkopatën e ohërit, se përshkopata ohërit i ka mikëshyur gjitha këto përshkopatat një lirik, ka pasat dimension, ata e kanë mashtru. 7 shekuj kanë mashtru se kanë autoqefali dhe kanë pasë në pejë, në dëqanë, tjera, ndërsa ata autoqefalinë kanë menime në 1923, kër është bo shteti Serbë, Jugoslavë, se kësës jo shuta tërë. Edhe këto tre faktorë më ka shti që të shkryj historinë e Kosovës, të hynë gjitha këto, edhe të njësën prej antikitetit, edhe të përmbysi disa teza. Për shemë dhe ata që teza i lire, përfundon aty dhe i lirët nuk kanë boj me pelazgët. E është teza antihistorike, se një histori nuk uzonë, të ushe dhe i këtu, dhe këto është pikë. Për kundra zi, bota pelazgë është shumë dimensionale dhe bota i lirë është gjithësësi shumë edikatorë, arkeologjikë, gjusorë, kulturorë, e tjerë, të shmoj që ka lidit tila, sepse autorët antik të thonë atë, nëse Herodoti, ato thonë që janë pelazgët, janë i lirë tjerë, pëse na preashtojmë atë. Po e ka prashtu e ideologjikë atje, që ka thonë që duhet qashtu Jugoslavia kanë dhonë, Grekja kanë dhonë, e ka prashtu. Edhe ka qenë tjetra mërëtnit tona në antikitet. Dardania, si një nga mërëtnia ma fuqishme që ka lidhë me trojnë, dhe gjithë historia botënore një fuqin qëndërore në një lirik. Ka qenë Macedonia, poshtë me Aleksandrë një masë që o ngritë në Macedonia botënore, nuk është Greka jo. Ajo është tel i lire, pa në indikacionet janë kështu, edhe mërëtnia e pirit. Tri këto kryojnë trinomen i mërëtnive Dardano i lire në antikitet. Kjo është edhe etnikisht sot në shëshikot, etnia shqiptare sot, Balkan. Në këtë konfigurim e ka 80% populatat, dhe prej nishit të amarem si janë Shpengull, Kosovë, Macedoni, deri të qamëria e pire janë shqiptarën. Këto të rinë, sa këto që janë provizore të utës dhe gjensit në Dalmasje, tojnë të asimilumën, nuk ka ma atje, na mund flasim sa domë për Adriane, Ardejt e tjertë, atë të asimilumën. Nërsa, vazhdimësia e jonë etnike, historike, kulturore, është në këto hapsina dhe historiografia shqiptare, ideologjike, e ka preashtu, ka marrë kufitet 13, se ka prashtu Macedoninja u ka dhonë Grekve, Dardania është minimizu edhe është leon jashtë të piri. Kjo ka qenë për mu vendimtare që të hy ta shkruj një historiografik që do të quhet Kosova, por është Dardania antike si barcë i qytetimit Ilirë-Dardan, që është edhe i manë këto dy mërëtni.
Këto tash po pranon edhe historiografia e Shqipërisë, Spaku, se ka qenë shumë fanatike këtë drejtim, sepse kjo është e vërtetë historike. Kjo ajo që mund ka shtyë edhe kur ka dalë, nëse të kujtohet 2012, në tri volume, reagimet më tashmë ka qenë Serbisë, sepse ata e kanë ditë se nuk kanë argumente. Gjithë argumentet që i kom sjellur në për shtetin mesjetar se rënohen në një herë ato, se dhe autorët kanë taku Zeni, tjertë, po dhe këto, e thonë Rashkën, rasjen se entiteti veçantë, ku ma shumë lidhet me trashgimin tonë, se sa ata, ata kanë konvertu edhe kanë bo serbë. Edhe kanë taku Zeni, është prandori Bizantit, vitin 1370, ka një historit ma, të mirë e thamë këtu këtë libri në Dardania, 108 vena e përmen isha Rashkë, të në tribali, të tribal, të takohemi, të tribal, tribal, janë pushtu, edhe qirtë. Historiografia serbe, Akademisë Shkencave Serbe, po edhe, edhe gjithë historian tjertë kësaj, i kanë bo, ku ka tribal, i kanë bo odnos në Serbi, gjithë si serbë, ajo është falsifikim flagrant. Unë për herë parë kom dalë, kur është përkthy kjo në anglisht, edhe në Shëbea është dalë, kur i kanë pa ata, për një herë janë mledhe dhe kanë thotë, qka është kjo, se kërkuj nuk i ka, se ka vrejt ato, se ta kanë shku me fosnot, e kanë manipulu. Edhe vesë mas kur është dalë, për shamull, i kup dalë me argumentin e këti Novakovicit, e ka zakonik Cara Dushana Barabara, zakoniku i kodi, kanoni. Edhe e vetën, faqen 4, thotë, këtu nuk bëhet fjalë për kanonin shekulli 14 Dushanit, por unë e kom bon shekullin 19 si mas disa bisedave që kom bon me priftat prezderin. Shko, një liber me pretendimi gjoja këtë e falsifikon, del edhe thot kjo, edhe, kur kusht se ka vrejt ta? Kur kom qitu në si fosnot, krejt edhe në Universitet Harvardit edhe tjertë, pse ju shqiptarët nuk reagoni? Po kjo është argumenti mjaftushëm komplet një teori, mjafton një shkruan nga njëherë, edhe tjera për shembull, kur shikohen ato falsifikimet që kanë bërë të mërshme. Unë e kom sjellë te libri Dardania një shtojë të veçantë për falsifikimet në mënyrë që studentët e këtyre ta kenë. Por prapë ti kthehem te ajo. Pse Kosova s'ka histori të vetën? A shtet? Unë e kom bërë këtë, e kom bërë individualisht. Po. Kjo është alternativet. Shqipnia ka filluar ta pranoj tash Akademia Shkencave të gjithë, mos e pranoj këtë botë, a? Po mirë, është edhe pozitive. Sepse nuk kanë ku shkojnë ma tutje, sepse... Mi përdu prof që këto ka qenë doshtë shtetin, në njërë institucionale. Shteti Kosovës është doshtë, këta është folë që 7-8 vjetë, pëjbojmë, s'pëjbojmë, po ka arte problemi se në institutet e Kosovës, që historisë, albanologjikë, po në akademi, punojnë një 120 sa vetë krejtë, mojnë rogo shumë mira, 1.300 dhe 2.000, shumisa për të njënë bojnë punë politike, prej militant dhe politik, dhejti vazal politik, kategorit nërshme. Edhe ata nuk kanë përgaditje, shumisa të një përgaditje shkencore të nivellit që lypë historiografia botnore. Një pjesë të një një diskursit vjetë ideologjik edhe serbomal. Ata janë aty, kanë tituj, kanë vepra, nuk dojnë ato mi rëziku dhe kështu shkojnë i majnë, ju hinë partive në shetull dhe kështu. Edhe është absurd i ma i madhë për shumë. Tash, ende Kosova s'ka i thëri. Qeveria Kosovës ku vende, o dashtë sa ta marrin parat më dhe, mi thonë, ku është historia? Ku është projekti? Sepse shteti pa histori kontestohet. Edhe pse neve Serbia na bjenë kësi gjeni dhe tjertë talën me ne, sepse ti se ke bo histori në zurtare. 100 e sa vetë majnë roga që 20 e sa vjetë, 3 fjallë nuk i ka shkru, mi u kundërvu propagandë serbe. Serbia botën 6-10 libra në vjetë i shpërndani për botë propagandë qësh i ka kishat Serbin Kosovë, qësh i ka Kosovën tapit historike në Kosovë, qësh i ka krejt gënjeshtra, ndërsa na heshtim edhe vetëm Kosova ime në anglisht mundohet në këtë drejtim, por është pak është ajo, pak është, edhe këtu është ajo problemi, edhe unë mendoj se shteti Kosovë du të kërkoj përgjësi për këtë institucionove, që ta kene historinë në shkrumë. Tu ka rësi ku shë bënë, le të hapë konkurs në ndërkomtarë, që shka hapë, Serbia i ka 6 historiografi prej autorëve të ujë, prej Ostrogorskit, Jeriçekut, po dhe mreti zëgë, pa të bë konkurs në ndërkomtarë prej historinë në Shqipnisë, pa të organizu shuflajnë, pa të evranë, mandej. Më dhënë, është shumë një praktikë botënore që të shkruen, Gjermania i ka prej 2
historiografive të përbashkëve i ka 8 autoriale. Edhe vazhdimisht ai ka autoriale, sepse shumë më mirë bën një autor me një koncept, sepse si kolektive që janë bërë përpara. Oh. E mledh aty për shembull ideologjisht bëma një periudhë kështu, këtë periudhë që më kështu, këtë heroj bëma trim, këtë bëma tratare, kështu ka shku. Edhe kjo është për mua një brand, sepse nuk ka kom probleme, se historiografia ime sot është literaturë në krejt botën. Kur kush të mund të kontestoj këtë? Mund të kontestoj nëse këta shkrujnë vepra. Unë jam shumë i lumtur, po sëse historien të Kosovës delshin me një verzion tjetër, le ta kontestojnë historinë time, por shiko, këtu është absurdi. Që 10 vjetë këj liber, për më votë në gjitha universitetet, edhe në Kroacie, në Macedonie, në botë, në Turqie, gjithë ka. Së fundi dhe në Shqipninë, gjitha nivellet. Vetëm Kosovë, kush gojë nuk e qelu. Jo, pëse ka mundë në nëjë problem me ta, sepse unë e kom punën temë, unë i panvarën, por të regonë se strukturët e saktume politike janë kompatabile me ata që ata ju heshin e për instruksione që mos del kjo histori, sepse në një farë mënyrë, një pjesë politika i vetë tonë, nuk e donë këtë histori, sepse ta kanë e donë një histori kolektive, ku do tjetë një histori një 20 vjeqare, jo 3.000 vjeqare, ku pasdarët që kanë bo me atisarën, me këto me kisha që pja u shojnë që herën e sot, ato nuk mos përzien, edhe këtë do tjetë një kompromis. Këte e kanë bo politika i tonë, koma të përshtypje, edhe vazalët e tynën e presocionet tona, edhe tona, ata nuk e kanë problem për shamu, që Serbia thëtë Kosova është dje pion. Nuk e kanë problem për shamu, një pjesë e historianve Osman tjerë që thonë, Murat e ka shliru Kosovën, në Turqit e shqirum, se ju i një kondë pushtum për i Serbëve. Nuk e kanë problem se kisha ortodoxe të ta mërë kretë mesjetën, të i thu mërë. Vanë se të i ki kështinimi kalinit këtu, Konstantini, Diokletiani që ka zërtu, të i përindorë Dardanian, Justiniani, si thaj sistem është bo këtu. Kishat paleokristianë, që këte i kanë përvesu këto dëqane këtu, këto e në vetë të në rovini, jenë të riparu me, kur zhonë nuk ka, ato e në të vjetra, ato e ka qenë kisha ku ortodoksia, shqiptarët kanë pasë një lirik, 70% shtrimin ortodoks kanë qenë. Në gjitha konstelacionet, tjetër kërë Serbia, dy mërshën, këjtë shqiptarët e Macedonisë i boni Serbë. Këta tjertë një pjesë shqiptarëve këtu i boni Serbë. Në Malëzi që ashtu u bonë. Edhe na heqëm dorë prej ortodoksisë, edhe qka heqëm dorë prej një pjesës matë transikshme të historisë, edhe tash talën me ne tjertë. Edhe Serbia, thotë jo, ne kom kishën time. Se nuk kem dashtim, po të ishim na ndërgjeshëm. Edhe me dokumentet atisarit, nuk do të boshin shimit që sot për shamur, kjo politika tasht, me këto dokumenta. Absolutisht, sa e njëfën ato si këta, nuk përqesin disa që në shkru, si ligjet veçanta, ata kanë ekstrarealitet. Edhe kanë me vazhdu. Nëse me të shpejt, për shamë, që ta që tekstin që ka dhonë kjo ohrit, nëse ata nuk arrin me bo një ligjin për bashkësit fetare shpejt me apërvu e me kryu, kur nizën që kishë ortodoksë serbe, mos dalë jashtë aksaj, atër keme pas një rezultat katastrofal se bashkimi Europian, për gjithë tjertë kanë me shku me bo një statut veçant kishës ortodoksë serbe. Atër do tjetë ma shumë se ekstralitet. Atër do t'i kemi mini shtetet serbe në Deçan, në Graçanice, në Pej e tjera. Kjo është ajo pra, pse politika jonë nuk ka qenë në dërgjeshme që aspekt historik është shumë i rëndësishëm, dhe sepse krejt lufta, kriza lindore, 100 sa vjetë, 107, është bo miket faktor. Për ashtimi shqiptarët për historit, muhimit identitetit tëne dhe lidhës me antikitetin, jepja u grekve, jepja u serbe, s'ka problem, lena që të neve një pashalëktonin, dhe kjo është ajo. Prandaj, unë mendoj se me Kosovën, unë jam njëhem mirë që një kontribut, dhe pse më kanë anëtimu, më kanë sulmu, por nuk kam pasat halat tëne, se kjo ka fitu në vërtet, dhe por është një problem që Kosova, për deri sa të rezistoj këti librit, këto institucione, nuk e kom halën në këtëne, do të rezistoj historisë vetë, se kjo është e pranohme botënisht në Universitetin e Harvardit, edhe me këte po përfundoj, kur ishim para 6 muajve, është thonë se libri Kosova, bashkë me Macedoninë që kemi përkthyer në anglisht, është certifikata historike e shtetit Kosovës.
Kjo është unë për element të historianëve. Nëse një universitet i tillë ta vlerësoni libër dhe në shoqatën e historianëve amerikan, çka don ti tjetër? Atëherë tregon se ti nuk e don historinë, ti atëherë e bësh me shëndet historinë që ta sikur imponojnë. Ta imponojnë tjerët. Prof, edhe një pyetje pse Jusuf Buxhovi nuk është antor i Akademisë së Shkencave të Kosovës. Po, të përgjigjem shkurt, Jusuf Buxhovi nuk ka dashur të jetë robi politikës. Unë edhe kur kem qenë në LDK më të rejkë shpejt, për e asaj më që shkry një proces, sepse kom dashur të jem intelektual i panvarën. Unë kom vazhdu si intelektual, po mos tisha i panvarën, nuk e kësha shru këta, sepse në gjithë forën, për shembull, unë do të konfrontohesha me këto institute, me gjithë ato, cilat do të blokojshin një histori, ose do të pranojshin verzionin e atisarit, do të pranojshin verzionin e trashëgimisë kisha ortodokse serve që shja vun, ja vun kësaj. Do të thotë, Jusuf Buxhovi nuk i ka dasht këto institucione, por as ato nuk e ka dasht pikrisht atë që unë e kom sjell dhe unë e kom zjedh që t'jem jashta privilegje materiale. Unë jetoj sot me një pension 260 euro, për jem shumë i lumtën, se e ruj identitetin dhe kom arrit që Kosova të librim trajtohet si histori, biografi, historike shtetit Kosovës. Prof, e më bu një përshqipë lezova një aforizm, për thot, akademikët nuk janë budall, por jetojnë me bukën e budallëve. Që kjo Akademia Shkencave të Kosovës, sa është në funksion shtetërojtë Kosovës? Shiko, unë e du mu kap, sepse i bjen kjo. Ajo, për, unë e kom dhonë një mendim para 6-7 vjetë, si e tillë nuk du të ekzistoj. Është problemi ligjëdhënësit e finansusit. Por, kjo të qënë prap, me si po duhet me thonë. Akademikë që kanë qenë atë dikushmit, ata nuk janë ma. Idrizajeti, Ali Hadri, Gazmezajmi, që kanë pas një identitet të rëtanë në saktume politike, që është mbrojt Kosova. Po. Edhe identitet i saj. Nërsa këta, që janë fut ma vonë, shumisë aty në janë ma shumë vazal politikës, i kanë fut politikajt, bojnë kusturitje, nuk kanë kapacitet e shkencore, as elementare. Dhe aty në nuk interesan shkenca, interesan mi marë që ato t'i ekipo. Pra, po, nuk më pëlqen me thonë, po nëse merë dhërmëtaria Akademisë Kosovës, ajo, 10 vjetë fundit, peq i ka polemika kundër njëri tjetit, vulgar, banale, fyja njëti, fyj tjetin, fyj këto, edhe ato krejt butimit që i kanë bu, automatikisht kanë qenë diskvalifikume shkencërisht, po si po, po edhe në këtë pjesën tjetër. Prandaj unë mendoj, nëse nuk bëhet një reformë, kuvendi i Kosovës, si ligjvends, nuk e shtron veprimtarinë shkencore me qitën binar të shkencës, një akademi e tillë, unë mendoj se duhet më mbyllë, sepse nuk është mirë që Kosova e varfën mi dhonë disa milion vjetë për njëz penzionera, po që punojnë, me mos punën e tynë, ata punojnë kundër interesit shtetit Kosovës. Prof, edhe i pyetje, më kujtohet që atëherë pas luftës që qarkulloshi do zona, do zëra, se duna tash pak në mënyrë jo gjakovarë që pun e në gjutë një sume, a ke pas ofertë në herë për mu e mnu kryetar i shtetit Kosovës? Shiko, tash ato janë... Jo, për të vesh, tash tish... Po, unë kom pas, nashtan, mund t'i them kështu, në situatat caktume, faktori ndërkombëtar, po dhe ka qenë të ndërcum që unë t'jem në kryet politikës Kosovës. Po. Në disa rrethana shumë po. Kritike, kanë qenë mu mje në fru. Disa funksione, po. Unë nuk i kom, unë ja. Nuk kom dasht. Mje në fru, t'jem vazhdimisht në parlament, nuk kom dasht. Mje në fru poste, po. Dhe sponi, ju. Ani pse, do t'i mërësha 2-3 mjero, por unë po. Nuk do t'i pajtosha me atë politikë të mrapsht, me ato shka vjellet në atë parlament, Kosovës, ka qëfar do ka, po mas pak ku ka kulturë politike, kulturë parlamentarë, dhe ata që e thamë, po përmbylli me këte Kosovë, e ka dy hengi pikepe shumë më dha. Shqirimi nuk ka rrit këthejet në liritëna. Liria është një kuptim shumë i gjonë. Dhe dyta, parlament, demokracia jo nuk... parlamentarizmi jo nuk o këthyjnë demokraci. O është këthyjnë në një cirk
kundër shtetit Kosovës dhe kundër interesave tona që ajo është. Në nësi të rrugashërisë momentet saktume. Pra që kjo qëllërimi, dhe gjithë se nëruar qëllërimi, nuk është këthy, nuk është përkëthy në liri. Liri. Shumë fjale madhe. Këtë fjale, se di është ka është liria. Prof, shumë faleminderit, unë dëshëroj shëndet dhe dëshëroj sa ma shumë vepra historiografike që të plëtsuesh edhe opusin tonë, po të në shërbej edhe neve qytetarëve të Kosovës. Ju faleminderit se për hapsinën dhe mundësinë që ti themi disa gjëra në formë pak më relaksuese. Po megjithatë, unë do të përpiqem të punoj vazhdimisht, dhe për mua jeta ime është punë. Edhe punë dhe vetëm punë. Miq, kaq për sonte, natën e mirë dhe mirë ndëgjofshim sonte në javë, edhe u pafshim, gjatë shumë faleminderit.